342 milion euro ka shpenzuar qeveria në 10 vitet e fundit vetëm për karburant. Denoncimi vjen nga zyra antikorrupsionit në Partinë Demokratike. Zënësja Genda Vangjeli hodhi akuza për keqpërdorim të parave publike. Gjithsej, shpenzimet për karburant qeverisë Rama 2014-2024 kapin vlerën totale 342 milion euro. Duke vërejtur, përdorim jo efektiv të fondeve bugjetore, munges në disiplinimin e shpenzimeve të transportit, administrimin dhe përdorimin e karburantit në vite, matja e hargjimit karburantit për çdo 100 km, e dokumentuar nuk qon asnjëherë në këto vlera konsumi sa më lartë. Rekordi për shpenzimet më të mëdha për karburant brenda një viti është regjistruar në vitin 2023, por sipas Vangjelit, ky rekord mund të thyhet në 2024-ën. 2023, 36.2 milion euro. Dhe për vitin 2024, shpenzimet për karburant dhe vaj deri në 27 gusht 2024 janë 25.5 milion euro ose 3.1 milion euro më tepër krahasuar me të njëjtën periudhë në vitin para ardhës. Genda Vangjeli e mbylli denoncimin e saj me një pyetje të hapur për publikun. Me 342 milion euro të shpenzuara për blerje karburanti. Çfarë ju mungon në lagjet tuaja, në fshatrat tuaja, në qytetet tuaja?